Gjykata e të drejtave të njeriut në Strasburg i dha të drejtën një prej familjeve të të vrarve në 21 janar. Gjykata argumentoi se i janë shkelur të drejtat dhe rekomandon gjyqësorin shqiptar të procedoj më tej me këtë proces. Gjykata e Strasburgut konsideroi se kishte patur një numër mangësish që njallnin dyshime se autoritetet ishin përpjekur ta devijonin hetimin apo të ndërhynin padrejtësisht. Së pari zyrtarë të lartë kishin bërë disa deklarata publike të nxituara menjëherë pas incidentit, duke thënë se viktimat ishin qelluar në distancë të afërt dhe me lloje armësh të ndryshme nga ato në përdorim nga garda dhe policia. Prokuroria e përgjithshme ishte nënshtruar kritikave të ashpra nga kryeministri i atërshëm dhe nga një komision hetimor parlamentar i cili kishte nisur punën paralelisht me hetimin penal. Një qasje e tillë pati një ndikim negativ në efektivitetin e hetimit, në veçanti për shkak të potencialit për t'i dekurajuar dëshmitarët për të bashkëpunuar me hetimin. Për më tepër, edhe pse ishin lëshuar urdhër ndalime në lidhje me oficerët e dyshuar të Gardës së Republikës, ato nuk ishin zbatuar me pretendimin e pasaktësive në përmbajtjen e tyre. Ishin vetë oficerët ata që u dorëzuan 18 ditë më vonë, çfarë solli një humbje kohe në një fazë kritike, si dhe të mundësisë për të minimizuar bashkëpunimin ose shtrëmërimin e së vërtetës. Po ashtu ishte me rëndësi fakti që regjistrimet video të incidentit të ruajtura në dhomën e serverit të kryeministrisë ishin fshirë. Dyshimi se fshirja mund të ketë qenë e qëllimshme nuk gjeti përgjigje në procesin penal kundër një nëmpunësi të teknologjisë informacionit, procesi i cili nuk arriti të përcaktonte se prej kujt dhe si ishin fshirë regjistrimet. Të tjera mangësinë e tim përfshinin mosetimin e mundësisë që demonstruesi, duke përfshirë edhe të afërmin e kërkuesve, ishin shenjestruar drejt për drejt dhe deri në çmas oficerët komandues kishin qenë përgjegjës për rrjedhën e ngjarjeve. Nuk ishte përcaktuar asnjë kronologji e saktë e ngjarjeve, duke përfshirë sekuencën dhe natyrën e urdhrave të dhënë nga ata që ishin në zinxhirin komandues të gardës dhe momentin e sakt kur viktimat ishin qelluar. Në fakt, disa pista kyçe hetimi, si shenjat e plumave të gjetura në lartësinë e njeriut në gardin e hekur që rrethon kryeministrin, nuk ishin shteruar. Më tej sa i përket mangësive në hetimin konkret për vdekjen e të afërmit të të kërkuesve, gjykata gjeti se autoritetet nuk ishin kryer në kohë ekspertizën mbi trupin e viktimës dhe kërkuesët u ankuan se u ishte mohuar aksesi gjatë hetimit, pretendim që qeveria nuk mundi ta rrëzojë me prova. Prandaj marr parasysh tërsinë e rrethanave, gjykata gjeti se hetimi çështjes nuk ishte qenë efektiv, pasi nuk ishte arritur të përcaktonte të vërtetën apo të çonte në identifikimin dhe ndëshkimin e personave përgjegjës, çfarë përbën shkelje të nenit 2. Edhe pse gjykatat kombëtare e kishin gjetur shtetin përgjegjës për vdekjen e të afërmit të kërkuesve dhe këto të fundit kishin marrë dëmshpërblim, rrethanat e hapjes së zjarrit ende nuk janë përcaktuar qartë. Në veçanti nuk është vërtetuar në nivel kombëtar se i afërmi i tyre kishte vdekur si pasojë e përdorimit të një arme zjarri nga një oficer i caktuar i gardës. Identiteti i atij oficeri apo i ndonjë personi tjetër të përfshirë nuk është përcaktuar. Prandaj gjykata hodhi poshtë argumentin e qeverisë së kërkuesit se kishte humbur statusin e viktimës. Gjykata vijoi duke gjetur se kishte pasur tre grupe kryesore mangësisht në përdorimin e forcës që solli vdekjen e të afërmit të kërkuesve. Së pari në atë kohë kishte patur mangësi në kornizën ligjore
që rregullonte përdorimin e armëve të zjarrit në kontekstin e tubimeve masive. Gjykata e gjeti problematike faktin se legjislacioni i vendas autorizonte përdorimin e armëve të zjarrit për mbrojtjen e pronës, pa përcaktuar qartë se cilat rrethana saktësisht do ta justifikonin një veprim të tillë. Ligji ka ndryshuar, ndërkohë duke përfshirë kushtin që jeta atyre që janë përgjegjës për mbrojtjen e një objekti duhet të jetë në rrezik. Më pas gjykata vijoi me identifikimin e defekteve serioze në planifikimin dhe kontrollin e protestës, pavarësisht se autorët kishin patur kohë për të përgatitur, pasi ishin njoftuar disa ditë përpara. Gjykata vuri në dukje në veçanti se nuk kishte patur udhëzime të qarta për përdorimin e forcës vdekjeprurse apo për kontrollin e turmës, si dhe kishte munguar bashkërendimi i duhur midis gardës së Republikës dhe policisë, si dhe një zinxhir i qartë komandues. Sasia e gazit plotësjellës në dispozicion dhe vetëm një automjet ujë shpërndarës nuk ishin qenë të mjaftueshme për të shpërndar turmën dhe policia nuk ishte pajisur me maska kundra gazit. Si rrjedhim, atyre u desh të rriqeshin dhe të linin gardën e Republikës për të përballur vetëm me turmën e protestuesve. Si përfundim, gjykata konsideroi se autoritetet nuk dëshmuan se përdorimi i forcës vdekjeprurse që rezultoi në vdekjen e të afërmit të kërkuesve kishte qenë absolutisht i nevojshëm në rrethanat e rastit. Proceset kombëtare nuk shqyrtuan nëse forcat e sigurisë mund kishin përdorur mjete të tjera jo vdekjeprurse të kontrollit të turmave, të cilat në ditët e ngjarjeve ishin përdorur shumë pak dhe kjo për motive që nuk janë shpjeguar nga autoritetet. I afërmi i kërkuesve nuk përbënde ndonjë kërcënim për gardën e Republikës dhe gjykata nuk mund pranoi argumentin se mbrojtja e një ndërtese në vetvete përbënde bazë legjitime për përdorimin e forcës vdekjeprurse. Edhe nëse do të pranoi argumenti se oficerët kishin qelluar në ajër si formë paralajmërimi, është e vështirë të imagjinohet se zjarrqitja në një kënd të kujdesshëm do të kishte goditur në kokë të afërmin e kërkuesve, qoftë edhe si pasojë një plumbje rikoshet, ndërsa ai ishte duke qëndruar në këmbë afër trotuarit përballë kryeministrisë. Në fakt vetë qeveria shqiptare kishte pranuar se forca e përdorur kishte qenë shpërpjesëtimore. Rrjedhimisht ka pasur një shkelje të nenit 2 sa i përket vdekjes së të afërmit të kërkuesve. Neni 41, shpërblimi drejt. Kërkuesit nuk dorëzuan kërkesë për shpërblim të drejtë. Neni 46, forca detyruese dhe ekzekutimi i vendimeve. Ligjet që rregullojnë përdorimin e armëve të zjarrit janë ndryshuar pas incidentit në fjalë dhe të shtënat në ajër si mjet për shpërndarjen e turmave janë tashmë të ndaluara me ligj. Gjykata vendosi sa i përken kabinetit të ministrave, organit ekzekutiv të Këshillit të Evropës, ta ndjek ekzekutimin e vendimit dhe të vlerësoj nëse këto masat përgjithshme dhe masat e tjera të sugjeruara nga qeveria shqiptare janë efektive. Ajo gjithashtu konsideroi se autoritetet duhet vazhdojnë përpjekjet për të zbarur rrethanat e vdekjes së të afërmit të kërkuesve dhe të identifikoj dhe ndëshkoj personat përgjegjës. E pas këtij vendimi ka një problematik. Atë që ishte që në fillim pa u ankuar familja e Aleks Nikës në Strasburg. Kush do të hetoj? Prokuroria e Tiranës apo SPAK? E ashtu siç e kemi ndjekur kohët e fundit, zhvillimet e gjyqësorit në Shqipëri të gjithë tashmë kanë besim vetëm tek SPAK. Dosja penale 21 janarit është ende në hetim nga Prokuroria e Tiranës. Por familjarët e Aleks Nikës ju drejtuan Strasburgut me një qëllim, për ta dërguar në rihetim këtë çështje në Prokurorinë e Posaçme, e cila më parë ka refuzuar ta marrë në shqyrtim. Pasi Strasburgu publikoi vendimin ku doli në përfundimin se në këtë çështje kishte dy shkelje kryesore, që kishin të bënin me vrasjen dhe mosbardhjen e vrasjes. Zërat politik në vend dhe ato të opinionit publik e konsideruan si një çështje e cila patjetër duhet shkojnë në prokurorinë e specializuar, sepse vetëm aty do të ishte një çështje serioze. Në një nga vendimet e mëparshme të gjykatës së Strasburgut, që kishte të bënte me një përdorim force në Angli, ku çështja nuk kishte përfunduar në gjyq, dhe gjykata argumentoi se duke qenë se kishte prova të pakta, ajo mund të dështonte në gjykatë dhe një dështim i tillë do të minonte besimin në publik. Çështja që shqetëson më shumë opinionin publik sot është obligimi i drejtësisë për ta zbardhur në mënyrë këtë çështje, që të mos mbetet vetëm një ngjarje në historinë e protestave në Shqipëri, ku katër të pafajshëm u vranë, dhe në dënimet e dhëna nga gjykata e shkallës parë në Tiranë dhe më pas në apel, u pan shqyrtime gjyqësore të jetë problematike.
Si thot Strasburgu, ka patur ndërhyrje politike dhe organet ligj zbatuese kanë patur të vështirë të kryen detyrat. Çështja mbetet ende në diskutim, nëse kush do të jetë kërkuesi, shteti shqiptar apo familjarët e Aleks Nigës për të kërkuar sërish ta dërgojnë dosjen në SPAK, në bazë të një rekomandimi të Strasburgut, i cili nuk është i detyrueshëm, por vërren se kishte vërtet shkelje në dosje. Ndërsa aktorët politik pas këtij vendimi ishin të gatshëm në teori për një vrasje e cila quhet shtetërore, në mënyrë politike, mediatike apo edhe në opinionin publik. Tashmë është e tillë edhe juridikisht. Për sa i përket logjistikës, planet e gardës kombëtare parashikonin që përveç pajisjeve mbrojtëse si elek special, helmeta, maska kundër gazit, oficerët do të pajiseshin edhe me pushk sulmi tipi 56, përfshirë municion e Bosch dhe municion e luftarake. Po kështu, policia Tiranës përgatit një plan masash 44 faqe për garantimin e rendit për para gjatë dhe pas protestës e 21 janari 2011. Në atë plan, parashikoheshin detajet e detyrave të ndryshme specifike, që i ngarkoheshin përkatësisht do drejturia policie dhe departamenti në lidhje me protestën. Veçanërisht, i udhëzoi ata të planifikonin për para protestës. Në një moment të papërcaktuar, disa oficerë të gardës kombëtare filluan të përdornin armët e tyre të zjarrit duke qelluar me pluma të zbrazët. Por edhe të vërtet, joja për të penguar protestuesit që të vazhdonin sulmet e tyre ndaj godinës. Rreth orës 16:10 minuta, si pasojë të shtënave, tre protestues kanë vdekur në vend. Aleks Niga, i cili në atë moment ndodhej pranë trotuarit përballë kryeministrisë dhe nuk ishte e përfshirë në asnjë akt të dhunshëm, është goditur nga një plumë në kokë. Po kështu, tre viktimat e tjera ishin jashtë oborrit kryeministrisë dhe asnjëra prej tyre nuk ishte përfshirë në akte të dhunshme. Pas përfundimit të dhunës, dy mjekë në spitalin e traumës së Tiranës, duke u përgjigjur pyetjeve të medias, deklaruan se rreth 30 persona kishin kërkuar ndihmë mjekësore në spital. Ata deklaruan se tre protestues kishin vdekur nga plagët që duke si ishin shkaktuar nga armët e leta të shkrepura nga një distancë afërt. Në një konferencë për shtyp, pak orë pas protestës, Sali Berisha, kryeministri i atërshëm, deklaroi se nga raportet paraprake me incidentin rezultonte se viktimat ishin qelluar nga një distancë afërt me armë të një lloji të ndryshëm nga ato të përdorura nga policia dhe garda kombëtare. Ai ka ftuar edhe prokurorët që tetojnë ngjarjen. Për më tepër, prokurorët urdhëruan gardën kombëtare që të siguronte atyre kopje të gjitha regjistrimeve audio të komunikimeve radio midis oficerëve të saj. Në përgjigje të cilave, më 6 shkur 2011, garda kombëtare deklaroi se komunikimet nuk ishin regjistruar. Në mëngjesin e hershëm të datës 22 janar 2022, prokurorët lëshuan urdhër arresti për 6 oficerë të lartë të gardës kombëtare. Në orën 6:20 minuta, urdhrat janë dorëzuar policisë për ekzekutim. Ngjarjet e mëvonshme të 22 janarit 2011 u përshkruan nga kryeministri i atërshëm në një fjalim përpara parlamentit më 23 janar 2011. Ministri i Brendshëm, i cili ishte në kryet policisë, përmendi në një telefonat drejtuar prokurorit përgjithshëm të atërshëm se oficerët e gardës kombëtare do të viheshin plotësisht në dispozicion për t'u marrë në pyetje. Megjithatë, ministri kërkoi rivlerësimin e urdhër arresteve duke patur parasysh ndër të tjera njoftimin e opozitës se do të zhvillohej një marshim i heshtur më 28 janar 2011 dhe nevojës së gardës kombëtare për të patur një në dispozicion të gjithë oficerët e saj. Prokurori përgjithshëm refuzoi kërkesën dhe kërkoi sërish ekzekutimin e urdhrave të arrestit nga policia. Pas dite, drejtori përgjithshëm i policisë njoftoi prokurorin e përgjithshëm se për gabime teknike dhe klerikale urdhër arrestet nuk mund të ekzekutoheshin. Në 24 janar 2011, kryeministri bëri komendet e mposhtme për hetimin në vazhdimin e ngjarjeve. Edhe pse puçistët po i përmbahen strategjisë së tyre, ne do të vazhdojmë detyrat tona si qeveri. Them vazhdojnë sepse prokurori përgjithshëm i cili brenda një periudhe 6 orë pas një hetim, dje urdhëroi arrestimin e të gjithë zinxhirit komandues të gardës kombëtare. Sot nuk ka urdhëruar masën e paraburgimit në respekt për një nga kryeterroristët dhe kryebanditët që u filmua dhe u fotografua nga mediat shqiptare dhe të huaja me revolje në brez në derën e kryeministrisë. Më 26 janar 2011, prokurorët i kërkuan zyrës së kryeministrit të siguroi një kopje të videove të regjistruara nga kamerat e sigurisë të instaluara për rreth ndërtesës. Në përgjigje, zyra e kryeministrit siguroi regjistrimet e bëra nga një kamerë që ndodhi në çatinë e godinës. Më 15 shkur 2011, prokurorët përsëritën kërkesën e tyre në përgjigje të së cilës zyra e kryeministrit u përgjigj se kamerat e tjera ishin jashtë funksionit që nga viti 2009. Më 9 shkur 2011, prokuroria e Tiranës shqyrtoi ditarin e qendrës së operacioneve të gardës kombëtare, ku regjistrohen informacionet kryesore
ditore, urdhrat, detyrat dhe aktivitetet e gardës kombëtare. Në veçanti, autoritetet morën një kopje të faqeve të ditarit të regjistrimit në lidhje me aktivitetet e 21 janarit 2011. Ditari nuk përmbante asnjë shënim për ndonjë urdhër për përdorimin e armëve të zjarrit. Është vërejtur se Andrea Prendi kishte urdhëruar oficerët të përdorin shkopin shumë herë dhe se në një moment ai kishte paralajmëruar ata që të mos hapnin zjarr në kundërshtim me ligjin. Në orën 16:10 kishte urdhëruar që protestuesit që kishin hyrë në oborin verior të shtyeshin me shkopin. Në orën 16:30 minuta, një oficer kishte kërkuar urgjentisht municion. Prokuroria e Tiranës shqyrtoi gjithashtu një sër të dhënash të tjera të brendshme të gardës kombëtare në lidhje me armët, që u ishin shpërndar oficerëve të tyre me 21 janar 2011 dhe organizimi dhe planifikimin e përgjithshëm të oficerëve të gardës kombëtare përpara se të zhvillohej demonstrata. Më 24 maj 2011, Drejtoria Mjekësisë Ligjore e Policisë Shqiptare dha një ekspertizë për plumbin që kishte gjetur në kokën e Aleksnikës. Ai deklaroi se plumbi kishte humbur formën e tij origjinale dhe karakteristikat identifikuese për shkak të dëmtimit. Prandaj nuk ishte e mundur të përcaktoi se cila arme kishte shkrepur. Më 13 gusht 2011, autoritetet amerikane dorëzuan një raport eksperti ku thuhej se hard disku i zyrës së kryeministrit ishte riformatuar manualisht, domethënë të dhënat e indeksit kryesor ishin fshirë manualisht. Më 22 janar 2011 në orën 00:51 të mëngjesit dhe më 28 janar 2011 në orën 12:10 minuta. Raporti theksonte gjithashtu se të dhënat në hard disk ishin kompjuar në një disk të jashtëm në mbrëmjen e 21 janarit 2011 dhe më 28 janar 2011. Së fundi raporti zbuloi se përmbajtja e diskut përfshinte të dhëna që tregonin se 11 kamera sigurie ishin konfiguruar në mënyrë që të ishin në gjendje të regjistronin. Më 5 janar 2012, autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dorëzuan një raport tjetër eksperti, duke deklaruar paraq sa ishte rëndësishme se për shkak të mungesës së shenjave të mjaftueshme mikroskopike koresponduese të vlerës, nuk ishte e mundur të përputhej me plumbin që ishte gjetur nga kërkuesi, trupi i familjarit, me ndonjë nga armët e paraqitura për ekspertin. Gjithashtu në përgjigje të kërkesës së prokurorit, stafi administrativ i kryeministrisë i kishte siguruar fillimisht regjistrimet e bëra nga vetëm një kamera, e cila ishte vendosur në çatin e godinës, duke deklaruar se kamerat e tjera kishin qenë jashtë në ditën e ngjarjeve në fjalë. Megjithatë, kur prokurorët sekuestruan hard diskun e kamerave të tjera, stafi administrativ u përcolli atyre regjistrimet e bëra nga një kamerë tjetër. Ajo që tha Strasburgu në fakt, është ajo që ka thënë media dhe politika, apo edhe opinioni publik, për shumë vite me radhë. Sot, është e shkruar edhe në mënyrë juridike. Po pse kaq kohë? Pse kaq largësi nga koha kur ndodhi çështja? Sepse gjithmonë është politika në mes, dhe politika nuk ka asnjëherë një dëshirë për të qenë pjesë e proceseve. Çfarë pretendoi familja Aleksnikës? Ankuesit parashtruan se kishte patur një shkelje të detyrimit procedural, të neni dy të konventës për shkak të jo efektivitetit të hetimit. Ata argumentuan se hetimi nuk ishte vazhduar as me ekspeditë arsyeshme dhe as nuk ishte i pavarur. Sipas mendimit të tyre, autoritetet vendase e kishin penguar hetimin duke mos ekzekutuar urdhrat e arrestit të prokurorit dhe duke fshehur video regjistrimet përkatëse. Ankuesit kundështuan vendimin e prokurorëve për të shkëputur çështjen e Aleksnikës nga ato të tre viktimave të tjera të protestës. Sipas mendimit të tyre, sipas ligjit penal shqiptar, ishte e mundur të akuzoi për vrasje në bashkëpunim me njëri tjetrin komandanti i përgjithshëm i gardës kombëtare dhe ata oficerë të tjerë që kishin përdorur municion të vërtet. Në lidhje me këtë, ata u ankuan gjithashtu se nuk u ishte dhënë statusi i viktimës në procedimin penal kundër oficerëve të gardës kombëtare dhe as nuk ishte mbajtur të informuar siç duhet nga prokurorët për ecurinë e hetimeve. Jam 100% dakord për hetim dhe rihetim të çdo procesi. Ai proces nuk është hetuar si duhet vetëm e vetëm për shkak të Edi Ramës. Për shkak të Edi Ramës. Për të mbrojtur Edi Ramën, i cili është autori i vërtet
prapa asaj që ndodhi. Është një krim shtetëror. Është një krim me urdhër të drejtë për drejtë qeverie, të drejtë për drejtë dhe të palishëm. Dhe gjykata e drejtëve të njerëzit dje nxori vendimin duke praktikisht errëzuar të gjithë procesin fars që është zhvilluar në Shqipëri për 21 janar. Duke patur parasysh vlerësimin e paraqitur më sipër, gjykata arri në përfundimin se përdorimi i forcës vdekjeprurse nga oficerët e gardës kombëtare që rezultoi në vdekjen e të afërmit të ngushtë të ankuesve të Aleks Nikës nuk ishte në përputhje me kërkesat strikte të nenit 2 të konventës. Gjykata ka gjetur mangësi në kuadrin ligjor që rregullon përdorimin e armëve potencialisht vdekjeprurse në lidhje me operacionet e kontrollit të turmës në përgjithësi, defekte serioze në planifikimin dhe kontrollin e ngjarjes në shqyrtim dhe një dështim për të demonstruar se përdorimi i forcës vdekjeprurse nga oficerët e gardës kombëtare që rezultoi në vdekjen e anëtarit të familjes aplikantit ishte e nevojshme, duke patur parasysh rrethana. Në të vërtetë, qeveria e paditur ka pranuar se një përdorim i tillë i forcës ishte jo proporcional. Rrjedhimisht ka patur një shkelje të aspektit thelbësor të nenit 2 të konventës. Ajo që ndodhi në 21 janar në Shqipëri nuk është se është një rast i cili nuk ishte ndodhur ndonjëherë në botë. Ka ndodhur edhe pse vite larg në vendet e Bashkimit Evropian. Ndjekim mënyrën se si janë menaxhuar më pas, se çfarë përgjegjësish kanë mbajtur qeveritë dhe popujt e këtyre vendeve. Giuliani dhe Gaggio kundër Italis. Carlo Giuliani ishte një protestues italian kundër globalizmit, i cili u qëllua për vdekje, teksa sulmonte një furgon karabinierësh me një fikë zjarri, nga një oficer i cili ishte brenda furgonit gjatë trazirave kundër globalizmit jashtë samitit të G8-s në Korrik 2001 në Genova, Itali, duke bërë të ishte vdekja e parë gjatë një demonstrate anti-globalizmi që nga ngritja lëvizjes nga protestat e OBT-s në Seattle të vitit 1999. Foto treguan Giuliani një roman 23 vjeçar që jetonte në Genova duke hedhur një zjarfikës drejt fugonit, një pistolet që gjuajti në kthim nga fugoni dhe trupi i Giulianit që u përplas nga furgoni. Akuzat kundër oficerit fillimisht u hoqën pa gjyq pasi një gjykatës vendosi që plumbi me rikoshet u qëllua për vetëmbrojtje, por incidenti u bë një pikë e shqyrtimit publik. 8 vjet pas incidentit, Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut vendosi se forcat italiane kishin vepruar brenda kufive të tyre, por caktoi dëmshpërblim për trajtimin procedural të çështjes nga shteti. Më 25 gusht 2009 Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut njoftoi me shkrim vendimin e saj në çështjen Giuliani dhe Gaggio kundër Italisë. Gjykata vërtetoi se Italia nuk ishte përmbushur detyrimet e saj procedurale në lidhje me vdekjen e Carlo Giulianit dhe u ka dhënë një total prej 40.000 euro dëme jo materiale tre kërkuesve. Në vitin 2010, çështja ju referua dhomës së madhe të gjykatës për ankesat nga të dyja palët. Dhoma e madhe ka deklaruar në vitin 2011 se nuk ishte pasur shkelje të konventës evropiane, megjithëse 7 gjyqtar nga 17 kundërshtuan. Edhe këtu kishte një diskutim të gjerë. Kërkuesit pretenduan se akti i drejtimit të mjetit mbi trupin e Carlo Giulianit dhe mosdhënien e ndihmës së menjëhershme i kishte shkaktuar atij vuajtje çnjërzore dhe trajtim degradues. Gjykata vlerësoi se nga sjellja e oficerëve të zbatimit të ligjit nuk mund të konkludojë se ata kishin patur ndonjë qëllim për të shkaktuar vuajtje dhe gjeti se duke patur parasysh rrethanat e çështjes në fjalë, ankesa ra për të shqyrtuar vetëm sipas nenit 2. Polici që e vrau nuk u dënua kurrë. Giuliani vazhdon të përkujtohet në omazhe muzikore dhe monumente publike dhe mbahet mend si një simbol i protestave të G8-s të vitit 2001.
Jordan Pierce kundër Britanisë së Madhe. Në bastidën e 25 nëntorit 1992, midis orës 15 dhe 18, Jordan po ngiste një makinë në Belfast. Ndërsa ishte në rrugën Falls, makina ti u përplas me forcë nga një makinë policie pa shenja. Makina ishte e maskuar për të gjithë pasagjerët ishin me uniformat plotat policisë. Jordan braktis makinën e ti dhe më pas qëllohet 3 herë, nga pas nga një rreshtjer i njësisë mbështetëse mbretërore të ulcerit. Ai u plagos për vdekje nga të shtënat dhe vdiq në një distancë të shkurtër nga vendi ku makina e tij ishte braktisur. Raporti pas vdekjes vuri në dukje mavjosje në fytyrë dhe këmbët e Jordanit. Në makinë nuk u gjetën armë, municione, eksploziv, maska apo doreza dhe Jordan ishte i paarmatosur. Të shtënat u pan nga 4 civilë dhe disa policë. Rreshteri që qelloi deklaroi se oficerët besonin se Jordan po transportonte armë për ushtrinë e përkohshme republikane irlandeze. Rreshteri deklaroi gjithashtu se ekipi i tij e kishte sinjalizuar disa herë që të tërhiqej, por ai përshpejtoi në vend të kësaj, duke arritur me 70 km në orë. Ata e ndoqën dhe e shtynë makinën e tij për të ndalur. Sirena tyre ishte ndezur gjatë gjithë ndekjes. Jordan kishte lënë makinën e tij dhe po ikte, ndërkohë që një ekuipazh i dytë mriti në vendngjarje. Sipas policit që e vrau, Jordan u kthye drejt rreshterit me një mënyrë agresive. Krahët e tij ishin ulur dhe duart nuk shikoheshin. Shikimi ishte i errësuar ose nga makina e tij ose nga ekuipazhi tjetër. Ai kishte frikë se Jordan ishte i armatosur dhe përbënte një kërcënim për jetën e rreshterit. Ndërsa sipas policëve të tjerë, ndërsa ata mritën në vendngjarje dhe po ndalonin makinën e tyre, ai ose u përplas me ta ose makina e tyre e goditi. Një raport i Amnesty International sugjeroi se incidenti mund të ketë qenë një operacion i planifikuar paraprakisht për ta vrarë dhe jo për ta arrestuar Jordanin. Një hetim filloi në lidhje me vdekjen e tij. Një vit pas incidentit, përkundër deklaratave jo konsistente nga policitë e përfshirë, drejtori i prokurorisë publike konsideroi rastin të papranueshëm në bazë të provave të pamjaftueshme dhe e la atë në pritje të zbulimit të plot të një materiali përkatës nga shteti. Në maj 2001, çështja e Jordan Pierce u dëgjua nga Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut së bashku me 3 raste të ngjashme. Gjykata u pajtua se vdekja e Jordanit ishte në kundërshtim me nenin 2 të Konventës Europiane për të Drejtat e Njeriut. Një pjesë së cilës thotë se e drejta e çdo kujt për jetë do të mbrohet me ligj. Askujt nuk mund t'i hiqet jeta qëllimisht përveç ekzekutimit nga një dënim i gjykatës pas dënimit të tij për një krim për të cilin ky dënim është parashikuar me ligj. Asnjëherë nuk pati një proces për vrasjen e tij. Rrethanat e vdekjes së Jordan Pierce janë kënduar nga Brigata e Irlandës e titulluar Mirupafshim miku im. Disa vendime të dhëna nga gjykata e Strasburgut në fakt, që lidhen me Shqipërinë, nuk është se i ka detyruar gjykatësit në Shqipëri apo prokurorët të marrin rekomandimet e tyre. Zakonisht janë dhënë dëmshpërblime të mbarë nga shteti shqiptar. Dhe kjo është një e drejtë e gjykatës së Strasburgut për të detyruar shtetet që aderojnë në të. Gjykata vëren se ligjet që rregullojnë përdorimin e armëve të zjarrit janë ndryshuar ndërkohë dhe se armët e zjarrit mund të përdoren nga agjentët shtetërorë vetëm kur është absolutisht e nevojshme për të mbrojtur jetët e personave. Të shtënat në ajër si mjet për shpërndarjen e turmës janë të ndaluara. Këto rregulla zbatohen për pjesëtarët e gardës kombëtare. Meqense përdorimi i forcës vdekjeprurëse nga agjentët shtetërorë dhe hetimet përkatëse ngren çështje komplekse ligjore dhe praktike që mund kërkojnë një sër masash. Gjykata do të apsenojë në këtë fazë nga formulimi i masave të përgjithshme. Ai vlerëson se gjetjet e mësipërme do të ndihmojnë për të siguruar ekzekutimin e duhur të këtij vendimi në mbikëqyrjen e qeverisë. I takon qeverisë të vlerësojë efektivitetin e masave të propozuara nga qeveria shqiptare dhe të ndjekë zbatimin e tyre të mëvonshëm në përputhje me kërkesat e konventës. Për sa i përket masave individuale, gjykata vëren se hetimi penal është ende i hapur. Duke patur parasysh këtë, ajo e konsideron se autoritetet duhet të vazhdojnë përpjekjet e tyre që të synojnë zbardhjen e rrethanave të vdekjes së Alex Nikës dhe identifikimin dhe ndëshkimin e përgjegjësve sipas rastit. Parimet përkatëse për zbatueshmërinë për detyrimin për të kryer një hetim efektiv, gjykata u bazua në çështjen Armani da Silva kundër Mbretërisë së Bashkuar, Mastro Matteo kundër Italisë dhe Giuliani dhe Gaggio kundër Italisë. Da Silva kundër Mbretërisë së Bashkuar.
Jean-Charles de Menezes. Ishte një elektricist brazilian që ndërsa po udhëtonte për në punë, u qellua dhe u vra nga oficerët e shërbimit policor metropolitan të Londrës në stacionin Stockwell. Kjo ishte për shkak të dështimit të policisë për ta identifikuar Menezesin sakt, duke besuar se ai ishte i përfshirë në bomba të pashpërthyera që ishin gjetur një ditë më parë se ta vrisnin. Kërkuese ishte zonja da Silva, kushurira e Jean-Charles, që është ja u dërguar në gjykatën europiane të të drejtave të njeriut, pasi asnjë nga oficerët e policisë të përfshirë në të shtënat nuk u ndoq penalisht. Gjykata nuk mundi të gjende në këtë rast një barë të përshtatshme me provash për të vendosur nëse do të ndiqte penalisht. Prandaj gjykata e vendosi këtë si brenda kufirit të vlerësimit të shtetit, i cili dha një dëmshpërblim prej 350.000 sterlinash. Gjykata ndoqi vendimin se ndjekja penale nuk kërkohet kur nuk ka perspektivë për sukses. Ata mbështetën praktikën gjyqësore të mëparshme, e cila thotë se edhe pse një krim është veçanërisht i rënd, kjo nuk do të thotë se shkon në ndjekje penale. Gjykata arriti në përfundimin se shpenzimi burimeve për një gjyq që ka të ngjarë të dështojë dhe të mos çojë në një dënim do të minonte besimin e publikut në shtet. Gjykata konkludoi, vendimi për të mos ndjekur penalisht asnjë oficer individual nuk ishte për shkak të ndonjë dështimi në hetim, ose tolerancës së shtetit, ose marrëveshjes së fshehtë në veprimet palishme. Përkundrazi, ishte për faktin se pas një hetimi të plot një prokuror kishte marrë parasysh të gjitha faktet e rastit dhe arriti në përfundimin se nuk ishte prova të mjaftueshme kundër ndonjë oficeri individual për të ndjekur penalisht. Ky proces u mbyll me një votim 13-4, që zakonisht nuk haset lehtë në një vendim të Strasburgut. Gjithsesi, shpjegimi mbeti se nëse oficerët e policisë mund të ndërmarrin veprime vetëm kur janë absolutisht të sigurt, shpesh do të ishte tepër vonë dhe anëtarë të tjerë të komunitetit mund të vriteshin ose plagoseshin. Një nga ankimimet kishte të bënde për mos efekt shmërinë e timeve për vdekjen e Aleks Nikës. Gjykata e Strasburgut e shqyrtoi këtë çështje nga këndvështrimi i nenit të dytë të konventës, duke u bazuar në një vendim të 12 qershorit 2014, Jelic kundra Kroacisë. Historis, në vitin 2013, një ish zyrtar i lartë i policisë u shpall fartojër për krime lufte kundra popullatës civile për vrasjet, por kërkuesja u ankua se hetimi për vdekjen e bashkëshortit saj ishte i pamjaftueshëm sepse asnjë nga autorët e drejtë për drejtë, të cilët dëshmitarët i kishin identifikuar me emër, nuk ishte paditur, edhe pse zyrtari i lartë përgjegjës ishte dënuar, gjykuar dhe i pas luftës, të cilit i duhej kohë për të organizuar aparatin e tij dhe për zyrtarët e saj për të fituar përvojë. Megjithatë, vështirësitë të tilla nuk mund t'i lironin autoritetet nga detyrimet e tyre procedurale. Në rastin konkret, gjykata argumentoi se mangësia që cënoi efektivitetin e hetimit nuk mund të korrigjohej duke dënuar vetëm ata që ishin në krye. Në kontekstin e krimit të luftës, dëshkimi e prorëve nuk mund t'i lironte vartësit e tyre nga përgjegjësia penale. Përfundimi ishte shkelje të drejtave të njeriut me votën e të gjithë anëtarëve. Në Kroaci, ju dha vetëm një dëm pasuror 20.000 euro kërkueses, por çështja nuk u ri hap më. Me qindra dhe mira procese përfundojnë në Strasburg. Në shumë pak raste, Strasburgu jep të drejtë. Përsa i përket procedurave, vrasja me vdekje të afrëmve të aplikantëve nga agjentë të shtetit gjatë një proteste politike që degeneroi në dhunë për para kryeministrisë. Mos kryerja një hetimi efektiv nga autoritetet që mund të çojë në identifikimin dhe ndëshkimin e përgjegjësve për ngjarjet dhe zbulimin e së vërtetës. Mangësitë e përgjithshme në fazat e hershme të hetimit, mos hetimi adekuat i përgjegjësisë së mundshme për kthesën e ngjarjeve nga anë e komandantëve në terren. Mangësitë specifike në hetimin e vdekjes së të afërmit të aplikantëve. Për sa i përket substancës ligjore, mbrojtja e zyrës së kryeministrit nuk ka bazë legjitime për përdorimin e forcës vdekjeprurse. Ligjet në fuqi nuk lejojnë përdorimin e forcës vdekjeprurse për mbrojtjen e pronësit të tillë. Defekte serioze në planifikimin dhe kontrollin e operacioneve të policisë në lidhje me protestën. Ram Sahai kundër Hollandës.
Në mbrëmjen e së dielës 19 korrik 1998, gjatë një festivali në Amsterdam, një fest e komunitetit të emigrantëve të Surinamit, Moravia Ramsahaj detyroi pronarin e një skuteri në kërcënimin e armës për të hequr dorë nga mjeti i tij. Pasi mori kontrollin e skuterit, largohet me të. Pronari njoftoi një oficer policie. 5 minuta më vonë, dy oficer policie me uniform, bronz dhe bulsra, duke patrulluar në një makinë policie, pan një skuter të drejtuar nga një individ që i përshtatej përshkrimit që u ishte dhënë, duke u ndalur pranë një ndërtese të lartë. Oficeri bulsra vrapon drejt personit të cilit e kishte parë duke hipur në skuter, i identifikuar më vonë si Moravia Ramsahaj dhe u përpoq të arrestonte. Duket se oficeri pa Moravia Ramsahajn duke nxjerr një pistolet nga rripi i pantallonave. Më pas nxjerr pistoletën e shërbimit dhe urdhëron ta hidhte armën. Këtë Moravia Ramsahaj nuk arrin ta bëj. Më pas afrohet oficeri bronz, drejtuesi i makinës së patrullës. Ai e godet në qaf. Në orën 22:03 minuta, bronz njofton në me radio stacionin e policisë për të raportuar se kishte qelluar dikë për të thirrur një ambulancë. Kur ambulanca mbri në vendngjarje, rreth orës 22:15 minuta, ekuipazhi i ambulancës gjeti Moravia Ramsahajn të vdekur. Oficerët bronz dhe bulsra u kthyen në detyrë disa ditë pas të shtënave. Urdhërohet një hetim penal, gjatë cilit oficerët bronz dhe bulsra u ndihmuan nga një avokat i vetëm i mbajtur nga policia dhe në fund prokurori publik përgjegjës duke gjetur se oficeri bronz kishte vepruar në vetëmbrojtje legjitime, vendos që të mos ngrihej asnjë ndjekje penale. Gjykata konstaton se ka patur një mospërputhje me detyrimin procedural të vendosur nga neni 2 i konventës dhe se ka patur në këtë aspekt shkelje të kësaj dispozite. Procedurat e ngritura nga një person për të kundërshtuar një vendim për të mos ndjekur penalisht një tjetër nuk përcaktojnë vetë të drejtat dhe detyrimet civile. As në procedurën holandeze ato nuk ndikojnë në pozitën e palës që paraqet kundërshtimin për të marrë pjesë në çdo gjykim, që pason si palë civile ose për të ngritur një padi sipas ligjit civil. Gjithsesi, gjyqi nuk u bë asnjëherë. Gjatë shqyrtimit të rastit Nika kundër Shqipërisë, gjykata përdori të paktën edhe 10 vendime të dhëna në dëm të shtetit Turqisë. Kryesisht ato vendime ku janë ekzekutuar persona të cilët janë anëtarë të Partisë së Kurdistanit në këtë vend. Pavarësisht se gjykata europiane të drejtave të njerëzit e ka njohur të drejtën e pjesës më të madhe të ankuesve të shtetasve turq në këtë gjykat, ato nuk kanë njohur ndonjëherë zbatim në Turqi. Të kuptosh në fakt të drejtën tënde, duke qenë pjesëtar i një kombi, duhet të jesh dhe duhet të kesh një qasje sa më të mirë për të kuptuar liritë themelore të një njeriu. E Shqipëria në fakt nuk është ende gati për të kuptuar se cilat janë të drejtat e saj. Zbatimi i neni 46 të konventës dhe çfarë pritet? Neni 46 i konventës parashikon për aq sa është relevante. Palët e larta kontraktuese marrin përsi për të bindën vendimit përfundimtar të gjykatës në çdo çështje në cilën ato janë palë. Vendimi përfundimtar i gjykatës i transmetohet Kabinetit të Ministrave të Shqipërisë, i cili mbikëqyr ekzekutimin e tij. Sipas nenit të 46 konventës, palët e larta kontraktuese morën përsi për të bindën vendimeve përfundimtare të gjykatës në çdo çështje në cilën ato ishin palë, ekzekutimi që mbikëqyret nga Kabineti i Ministrave. Nga kjo rrjedh ndër të tjera, se një vendim në cilin gjykata konstaton shkeljet konventës ose të protokolleve të saj i imponon shtetit të paditur një detyrim ligjor, jo vetëm për t'i paguar të interesuarve shumë të dhëna me anë të shpërblimit të drejtë, por edhe për të zgjedhur subjektin mbikëqyrjes nga Kabineti i Ministrave masat e përgjithshme dhe nëse është e përshtatshme individuale që do të miratohen si pas rendit të ti ligjor të brëndshëm për të dhënë fund shkeljes së konstatuar nga gjykata dhe për të korrigjuar sa më shumë që të jetë mundur efektet. Gjykata rritëthekson se vendimet janë në thelb deklarative në natyrë dhe se në përgjithësi i takon kryesisht shtetit në fjalë që të zgjedh, duke u nënshtruar mbikëqyrjes nga Kabineti i Ministrave, mjetet që do të përdoren si pas rendit të ti ligjor të brëndshëm për të përmbushur detyrimin e ti si pas nenit 46 konventës, me kusht që mjetet të tilla të jenë në përputhje me përfundimet e përcaktuara në vendimin e gjykatës. Vetëm në raste të veçanta, me synimin për të ndihmuar shtetin e paditur që të përmbush detyrimet e saj,
Si pas nenit 26, gjykata do të kërkoj të tregoj llojin e masës që mund të merret për t'i dhënë fund një shkeljeje që ka konstatuar. Politika ka gjithmonë të drejtën të imponoj vullnetin dhe mendimin e saj. Po çdo shtet ka pushtetin e saj gjyqësor. Një pushtet që mund tjetë në ndonjë moment. Edhe më i rëndësishëm dhe më i madh se pushteti politik. E kjo çështje e 21 janarit në fakt duhet marrë fund mirë një herë e përgjithmonë. E tani, fjala është e drejtësisë. A do tjetë ky një proces i spakut? A do tjetë 21 janari, një proces gjyqësor në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar? Këtë do t'ja lëm kohës. Natën e mirë dhe paçi fatë.